Nëse je udhëzuar drejt kësaj meditimi sot, merre si një kujtesë të rëndësishme se bollëku, liria financiare, suksesi, mundësitë me kuptim, marrëdhëniet plot dashuri dhe bekimet e papritura tashmë janë duke ardhur drejt jetës tënde. Vetë zgjedhja e thjeshtë për të shtypur play tregon diçka të fuqishme brenda teje. Tregon se je gati të mirëpresësh jetën që ke imagjinuar dhe që e meriton plotësisht. Në këtë moment sakt, po i hapesh mundësive të pafundme dhe bota jote e brendshme po përgatitet t'i presë ato. Mirë se vini te Sekreti i Nevillit, ku çdo meditim krijohet për t'ju ndihmuar të riformësoni mënyrën tuaj të të menduarit dhe të zgjoni potencialin e pakufishëm që tashmë jeton brenda jush. Kjo është shumë më tepër se disa minuta qetësie. Është një praktikë e përditshme që trajnon butësisht mendjen tuaj të pavetëdijshme të presë bollëk, vetëbesim, dashuri, lumturi dhe sukses. Sa herë që ktheheni te këto pohime, forconi besime të reja që vazhdojnë të rriten edhe shumë kohë pasi meditimi të ketë përfunduar. Lejoni që kjo praktikë të bëhet pjesë e rutinës suaj të mëngjesit, e rifillimit tuaj të përditshëm dhe e përkushtimit tuaj për të krijuar një realitet më të mirë. Ndryshimi i qëndrueshëm ndërtohet përmes përsëritjes dhe çdo përsëritje forcon jetën që po zgjidhni. Ndërsa këto fjalë zhyten thellë në nënvetëdijen tuaj, ju natyrshëm filloni të përputheni me energjinë e bollëkut, vetëbesimit, paqes së brendshme, mirënjohjes dhe vlerësimit të vetes. Paraja fillon të rrjedhë me më shumë lehtësi. Mundësitë duken sikur shfaqen në momentin e duhur. Marrëdhëniet e shëndetshme bëhen më të lehta për t'u tërhequr dhe çdo përvojë fillon të përputhet me të mirën tuaj më të lartë. Po bëheni versioni i vetes suaj që natyrshëm mirëpret suksesin. Kjo nuk është thjesht relaksim, kjo është kursim mendor. Kjo është krijimi i vetëdijshëm. Kjo është fillimi i realitetit tuaj të ri. Merrni një frymëmarrje të ngadaltë dhe të thellë. Nxjerrni frymën butësisht. Lironi çdo shqetësim, çdo zhgënjim dhe çdo besim kufizues. Jepini vetes leje të pranoni gjithçka që ka qenë duke ju pritur. Transformimi juaj fillon tani. Sot, gjithçka po shpaloset saktësisht siç duhet për të mirën time më të lartë. E mirëpres këtë ditë duke ditur se jeta po më mbështet në çdo mënyrë të mundshme. Çdo përvojë më afron më shumë me të ardhmen që dëshiroj. Kam besim se e gjithçka po funksionon në mënyrë të përsosur së bashku, edhe kur ende nuk mund ta shoh të gjithë pamjen. Natyrshëm e gjej veten në vendin e duhur, pikërisht në momentin e duhur. Çdo hap që hedh sjell mundësi të reja në jetën time me lehtësi. Befasi të mrekullueshme shfaqen kur më së paku i pres. E di që jeta gjithmonë po më udhëzon drejt diçkaje më të madhe. Udhëtimi im shpaloset bukur, moment pas momenti. Koha hyjnore është gjithmonë e përsosur dhe unë qetësohem duke ditur se kurrë nuk humbas atë që vërtet është për mua. Mundësitë vijnë natyrshëm, pa mundim. Lëshoj tensionin dhe mirëpres qetësinë në çdo pjesë të ditës sime. Besoj në aftësinë time për të tërhequr përvoja pozitive, sukses të qëllimshëm dhe bollëk të qëndrueshëm. Jeta shpesh i tejkalon pritshmëritë e mia në mënyra të bukura. E besoj plotësisht procesin, sepse çdo kapitull ka një qëllim më të madh. Mirëqenia më rrethon dhe rrjedh drejt meje pa asnjë përpjekje. Dita ime është plot bekime, si ato që i shoh ashtu edhe ato që nuk i shoh. Me vetëbesim pres rezultate edhe më të mira se sa i kam imagjinuar. Energjia pozitive që ndaj me botën gjithmonë më kthehet shumëfish. Sot, me vetëdije zgjedh të vërej se si jeta po më mbështet. Çdo gjë rrjedh lehtë, me hir dhe qetësi. Çdo sfidë shndërrohet në një mundësi të fshehur për rritje dhe sukses. Ndihem plotësisht i sigurt, i mbështetur dhe i udhëhequr kudo që shkoj. Energjia ime natyrshëm tërheq suksesin, lumturinë, bollëkun dhe lidhje të rëndësishme. Dashuria rrethon çdo vendim që marr. Pengesat shndërrohen në shkallë që më çojnë drejt diçkaje edhe më të mirë. Qëndroj i qetë sepse e di që gjithçka po zhvillohet në favorin tim. Mendimet e mia qëndrojnë të përqendruara te zgjidhjet, mundësitë dhe rezultatet pozitive. Një paqe e thellë mbush zemrën time kur kujtoj se jeta punon vazhdimisht pas skenave për të mirën time. Bollëku hyn në jetën time lirshëm dhe pa mundim. Çdo veprim që ndërmarr më afron edhe më shumë drejt realizimit të ëndrrave të mia. Qëllimet e mia dhe realiteti im bëhen çdo ditë e më shumë të përputhura. Qëndroj hapur ndaj mrekullive të papritura dhe mundësive të mrekullueshme. Zemra ime pushon e qetë, sepse e di që gjithçka vjen pikërisht në kohën e duhur. I pranoj me kënaqësi të gjitha bekimet që jeta ka përgatitur për mua. Sot shpaloset me ekuilibër, hir dhe harmoni. Kam besim se universi gjithmonë më mbështet, edhe në mënyra që ende nuk i kuptoj. Mrekullitë po bëhen pjesë normale e përditshmërisë sime. Gëzimi mbush çdo aspekt të jetës sime. E meritoj plotësisht një jetë ku gjithçka funksionon në favorin tim. Hedh hapa me besim drejt fuqisë sime personale, duke ditur se gjithçka tashmë po vihet në vendin e vet. Besimi zëvendëson frikën dhe siguria zëvendëson dyshimin. Pres që gjëra të mrekullueshme të ndodhin sepse e di që i meritoj t'i marr. Jeta më befason vazhdimisht me mirësi, bujari dhe fillime të bukura të reja. Eci sot me vetëbesim, mençuri dhe paqe të brendshme. Relaksohem në rrjedhën natyrale të jetës, duke ditur se gjithçka po ndodh pikërisht kur duhet. Harmonia rrethon mendimet e mia, veprimet e mia dhe çdo përvojë që tërheq. Mirëpres qartësinë në çdo vendim dhe vetëbesimin në çdo hap përpara. Lumturia mbush çdo moment sepse zgjedh të përqendrohem te ajo që më shërben, jo te ajo që më kufizon. Pavarësisht se çfarë ndodh sot, kam besim se gjithçka në fund punon në favorin tim. Jam vazhdimisht i mbështetur nga forca të padukshme dashurie, mençurie dhe bollëku. Rruga ime bëhet më e qartë me çdo frymëmarrje që marr. Fati i mirë më gjen natyrshëm sepse pritshmëritë e mia janë të mbushura me shpresë dhe mundësi. Mendimet e mia krijojnë një jetë të mbushur me paqe, mirëqenie dhe mundësi të pafundme. Dorëzoj kontrollin dhe i besoj plotësisht rrjedhës së jetës. Bekimet e papritura vazhdojnë të vijnë në momentin e duhur. Vetëbesimi im hap dyer që dikur dukeshin të pamundura. Zgjedh lehtësinë në vend të përpjekjes dhe besimin në vend të frikës. Zgjidhjet shfaqen natyrshëm kudo që përqendroj vëmendjen time. Jeta vazhdimisht më tregon se po punon me mua, kurrë kundër meje. Udhëhiqem drejt njerëzve të duhur, mundësive të duhura dhe përvojave të duhura. Zemra ime mbetet e qëndrueshme sepse e di që gjithçka po shpaloset bukur. Energjia mbështetëse më rrethon kudo që shkoj. Sot është i mbushur me paqe, ekuilibër, sukses dhe surpriza të gëzueshme. Përqendrohem vetëm te ato që mund t'i ndikoj dhe me besim lëshoj gjithçka tjetër. Gjërat e mira po ndodhin për mua tani. I besoj kohës së udhëtimit tim sepse e di që çdo moment po më përgatit për diçka edhe më të madhe. Çdo ditë, në çdo mënyrë, gjithçka vazhdon të shkojë në mënyrë të përsosur për mua. Mirëpres rrjedhën e pakufishme të bollëkut në çdo fushë të jetës sime. Paqja dhe lumturia rrethojnë çdo përvojë që tërheq. Zgjedh të njoh çdo moment si një bekim të fshehur që më udhëheq drejt diçkaje më të madhe. Energjia ime mbetet e qetë, e balancuar dhe e mbushur me vetëbesim të heshtur. Gjithçka në jetën time shpaloset me harmoni të përsosur dhe rend hyjnor. I besoj këtij ditë që të shfaqet me hir, lehtësi dhe qëllim. Çdo përgjigje që më duhet më gjen natyrshëm në momentin e duhur. Planet e mia shpesh dalin edhe më mirë nga sa kam imagjinuar, sepse jeta gjithmonë ka diçka më të madhe të përgatitur për mua. E hap zemrën time për mrekullitë dhe i lejoj ato të hyjnë lirisht në jetën time. Jam plotësisht në harmoni me frekuencën e suksesit, bollëkut dhe përmbushjes. Urtësia hyjnore udhëheq butësisht çdo zgjedhje që bëj. Sot, mirëpres mundësi të gëzueshme që pasurojnë jetën time në mënyra domethënëse. Zemra ime mbetet e hapur për të pranuar bekime në forma të pritshme dhe të papritura. Edhe kur nuk mund ta shoh të gjithë rrugën, e di që gjithçka po shpaloset në mënyrë të përsosur për të mirën time më të lartë. Kam besim se gjithmonë ka një qëllim më të madh pas çdo përvoje. Mendja ime është e qetë sepse e di që universi më mbështet vazhdimisht. Gjithçka bashkohet natyrshëm me butësi dhe lehtësi. Sot i pranoj me kënaqësi të mirat në çdo formë. Çdo hap që hedh është i udhëhequr drejt jetës që kam krijuar. Rezistenca shkrin ndërsa dorëzohem ndaj rrjedhës së përsosur të jetës. Besoj thellësisht në aftësinë time për të krijuar një ditë të gëzueshme, kuptimplotë dhe të suksesshme. Gëzimi ngrihet pa mundim brenda meje dhe shkëlqen në gjithçka që bëj. Koha e përsosur punon në favorin tim dhe çdo bekim vjen pikërisht kur duhet. Lëshoj çdo gjurmë stresi sepse e di që jam i mbrojtur, i mbështetur dhe i sigurt. Bekimet e sotme tashmë janë në rrugë drejt meje. Pres mrekulli, sepse e di që ato janë pjesë natyrale e realitetit tim. I besoj zhvillimit të bukur të jetës sime dhe mirëpres çdo përvojë me besim. Çdo gjë përshtatet për të mirën time, edhe kur nuk mund ta kuptoj menjëherë pse. Paqja dhe balanca mbushin zemrën time ndërsa kaloj këtë ditë. Përqafoj çdo moment të ri me optimizëm dhe mirënjohje. Energjia ime tërheq natyrshëm njerëz pozitivë, mundësi shpërblyese dhe përvoja frymëzuese. Gëzimi rrjedh në jetën time pa mundim sepse jam në harmoni me ritmin natyror të universit. Mirëqenia e papritur më gjen në mënyra të mrekullueshme dhe befasuese. Çdo ngjarje më ngre butësisht drejt diçkaje dhe më të madhe. Rendi hyjnor drejton çdo detaj të udhëtimit tim. Jeta ime është gjithmonë duke lëvizur në drejtimin e duhur. Pikërisht këtu dhe tani, gjithçka po bashkohet në mënyrë të përsosur. Pres që dita e sotme të më sjellë lumturi, përparim domethënës dhe mundësi emocionuese. Zgjedh me vetëdije të besoj në vend të frikës. Dita ime shpaloset me bukuri, paqe dhe hir të lehtë. Lëshoj plotësisht dyshimin dhe mirëpres mrekullitë me një zemër të hapur. E di që gjithçka që ndodh sot po mbështet të mirën time më të lartë. Qëndroj i hapur për të pranuar mirësinë e pafundme të jetës. Përjetimet e mia bëhen më të lehta ndërsa lejoj jetën të rrjedhë natyrshëm. Mundësitë pozitive vazhdojnë të më gjejnë lehtësisht sepse energjia ime i tërheq ato pa mundim. Dorëzoj kontrollin dhe zbuloj sa bukur bashkohet gjithçka kur thjesht besoj. Lehtësia rrjedh në çdo bisedë, çdo vendim dhe çdo mundësi që has. Bollëku vjen drejt meje natyrshëm, pa forcë apo përpjekje. Jam i rrethuar nga energji dashamirëse dhe mbështetëse që inkurajon rritjen time çdo ditë. Sot është një dhuratë e çmuar dhe e mirëpres çdo moment me mirënjohje. Ndërsa qëndroj i qetë, jeta vazhdon të rregullohet në favorin tim. Fokusoj vëmendjen time tek mendimet dhe përjetimet që më sjellin paqe dhe lumturi. Universi vazhdimisht i përshtat njerëzit, vendet dhe mundësitë për të mirën time më të lartë. Tani dhe gjithmonë gjithçka funksionon në favorin tim. Besoj tek personi që po bëhem dhe festoj çdo hap të udhëtimit tim. Dita ime është shkëlqen me dashuri, shpresë, dritë dhe bollëk. Bekimet vazhdimisht gjejnë rrugën e tyre në jetën time. Çdo orë sjell arsye të reja për të buzëqeshur dhe për të ndjerë mirënjohje. Përsosmëria hyjnore e udhëheq çdo përvojë që kam sot. Lëshoj shqetësimin sepse besimi ndihet më i fortë se frika. Lajme të mrekullueshme vijnë pikërisht kur më duhen më shumë. Jeta ime mbetet e balancuar, e qetë dhe e mbushur me harmoni. Mirënjohja mbush zemrën time sepse tashmë shoh gjithçka duke punuar së bashku për mua. Qëndroj thellësisht i lidhur me veten time më të lartë dhe qëllimin tim më të madh. Vëmendja ime qëndron natyrshëm e përqendruar tek rezultatet pozitive dhe mundësitë e pakufizuara. Besimi më forcon me çdo frymëmarrje që marr. Jeta ime derdhet me dashuri, mirëqenie dhe bollëk me kuptim. Tërheq përvoja frymëzuese pa mundim sepse energjia ime pasqyron paqe, vetëbesim dhe mirënjohje. Bekime të papritura vazhdojnë të shfaqen në mënyra që më gëzojnë dhe më frymëzojnë. Pavarësisht se çfarë sjell kjo ditë, e di që gjithçka në fund i shërben të mirës sime më të lartë. Koha e përsosur udhëheq çdo mundësi që hyn në jetën time. Relaksohem në ritmin natyral të jetës dhe lejoj të mirat të rrjedhin lirisht drejt meje. Mendja ime mbetet e qartë, e qetë dhe e përqendruar. Mirënjohja më kujton se gjithçka tashmë po shkon bukur. Rruga përpara meje është e ndritshme, plot shpresë dhe e mbushur me mundësi. Çdo sfidë bëhet një mundësi tjetër për t'u bërë më i e fortë, më i e mençur dhe më i e suksesshëm, suksesshme. Zgjedh qetësinë në vend shqetësimit dhe besimin në vend dyshimit. Paqja ime e brendshme krijon harmoni në çdo fushë të jetës sime. Bollëku mbush mendimet e mia dhe dashuria udhëheq çdo vendim që marr. Besimi hap dyer që frika nuk mund t'i hapë kurrë. Vlerësoj çdo bekim që kjo ditë sjell në përvojën time. Pikërisht tani, gjithçka po vendoset në mënyrë të përsosur. Jeta tejkalon vazhdimisht pritshmëritë e mia me surpriza të bukura. Dorëzohem plotësisht ndaj rrjedhës së të mirës dhe lejoj bollëkun të më gjejë me lehtësi. Zgjidhjet shfaqen natyrshëm sa herë që më duhen. Ky moment i tanishëm shpaloset saktësisht ashtu siç duhet. Dashuria, begatia, paqja dhe suksesi më rrethojnë kudo që shkoj. E ardhmja ime bëhet çdo ditë më e ndritshme sepse i besoj vetes plotësisht. Gëzimi dhe harmonia bëhen gjendja ime natyrore. Zemra ime mbetet e hapur ndaj dashurisë, mrekullive dhe bekimeve të pafundme. Sot, nesër dhe gjithmonë, gjithçka vazhdon të shkojë në mënyrë të përsosur për mua. Zgjedh besimin mbi frikën, mirënjohjen mbi shqetësimin dhe besimin mbi dyshimin. Gjithçka po shpaloset saktësisht ashtu siç duhet dhe çdo moment më afron më shumë me jetën e jashtëzakonshme që po krijoj. Zemra ime pushon e qetë sepse e di që gjithçka po ndodh për të mirën time më të lartë. I mirëpres me kënaqësi gjitha bekimet e bukura që jeta po përgatit për mua. Sot ecëm përpara me hir, ekuilibër dhe lehtësi të natyrshme. Çdo ngjarje vjen pikërisht në momentin e duhur për udhëtimin tim. Kam besim të plotë se universi gjithmonë më mbështet dhe më udhëzon. Mrekullitë bëhen pjesë natyrale e përditshmërisë sime. Gëzimi mbush zemrën time sepse gjithçka po shkon në favorin tim. E meritoj një jetë ku suksesi, lumturia dhe bollëku rrjedhin lirshëm. Hedh hapa me besim në fuqinë time personale, duke ditur se gjithçka është në rregull. Besimi im krijon realitetin që zgjedh të përjetoj. Lëshoj çdo frikë dhe përqafoj përsosmërinë e këtij momenti tanishëm. Gjërat e mrekullueshme janë vazhdimisht në rrugë drejt meje. Jeta vazhdon të tejkalojë pritshmëritë e mia në mënyra të bukura dhe të papritura. Qëndroj i hapur ndaj surprizave të këndshme që mbushin zemrën time me mirënjohje. I besoj vetes që të përballoj çdo situatë me mençuri, besim dhe qetësi. Paqja rrethon çdo fushë të jetës sime. Energjia ime tërheq natyrshëm harmoni, mirësi dhe mundësi me kuptim. Relaksohem sepse e di që jeta po i rregullon të gjitha në mënyrë të përsosur pas skenave. Vendimet e mia mbeten të përqendruara te shpresa, mundësitë dhe rezultatet pozitive. Qartësia mbush mendjen time dhe gëzimi mbush çdo moment këtij dite. Pavarësisht se çfarë ndodh, e di që gjithçka në fund i shërben të mirës sime më të lartë. Forcat dashamirëse dhe të padukshme më udhëheqin dhe më mbrojnë vazhdimisht. Rruga ime bëhet më e qartë me çdo hap që hedh. Pres që jeta të më mbështesë sepse besoj se gjithmonë e bën. Fati i mirë vjen natyrshëm drejt meje. Mendimet e mia krijojnë një jetë të mbushur me paqe, mirëqenie dhe bollëk. Dorëzoj kontrollin dhe i besoj ritmit të bukur të jetës. Bekimet e papritura të sotme më kujtojnë se universi gjithmonë ka diçka të mrekullueshme të përgatitur për mua. Vetëbesimi rritet gjithnjë e më shumë brenda meje me çdo frymëmarrje që marr. Zgjedh lehtësinë në vend të përpjekjes dhe besimin në vend të frikës. Zgjidhjet shfaqen natyrshëm sa herë që më duhen. Jeta më tregon vazhdimisht se po punon me mua, kurrë kundër meje. Dashuria, hiri dhe mbështetja hyjnore e rrethojnë çdo përvojë që kam sot. Udhëhiqem butësisht drejt njerëzve, mundësive dhe përvojave që i përkasin jetës sime. Zemra ime mbetet e qetë sepse e di që gjithçka po zhvillohet pikërisht ashtu siç duhet. Energjia mbështetëse më rrethon kudo që shkoj. Harmonia mbush këtë ditë nga fillimi deri në fund. Çdo rrethanë zhvillohet bukur për të mirën time. E jap energjinë time vetëm për atë që mund të ndikojë dhe lë të lirë me qetësi gjithçka tjetër. Përvojat e mrekullueshme më gjejnë natyrshëm. Sepse jam në harmoni me veten time më të lartë, gjithçka vazhdon të vendoset në mënyrë të përsosur. I besoj kohës së udhëtimit tim dhe e di që asgjë që është e destinuar për mua nuk mund të më kalojë. Mbetem plotësisht i hapur ndaj rrjedhës së pafund të bollëkut. Paqja dhe gëzimi bëhen themeli i jetës sime. Çdo situatë ka një bekim dhe unë zgjedh ta njoh atë. Energjia ime është e butë, e balancuar dhe thellësisht e rrënjosur. Rendi hyjnor po organizon në heshtje çdo detaj të ditës sime. Hiri udhëheq çdo moment dhe çdo zgjidhje shfaqet me lehtësi të përsosur. Jeta shpesh del më mirë se sa e kam planifikuar fillimisht, sepse diçka më e madhe gjithmonë më pret. Mrekullitë rrjedhin lirisht në realitetin tim ndërsa i mirëpres me mirënjohje. Jam plotësisht në harmoni me vibracionin e suksesit, bollëkut dhe përmbushjes. Sot, mirëpres mundësi të gëzueshme që zgjerojnë si lumturinë time, ashtu edhe ndjenjën time të qëllimit. E hap zemrën time me mirënjohje, duke ditur se çdo bekim i destinuar për mua tashmë është në rrugë për të hyrë në jetën time. Lejoj veten të marr dashuri, paqe, bollëk dhe momente të papritura gëzimi pa rezistencë. E di që jeta gjithmonë punon në favorin tim, edhe kur ende nuk mund ta shoh të gjithë pamjen. Edhe kur nuk i kuptoj të gjitha hapat e udhëtimit tim, zgjedh të besoj se gjithçka po shpaloset për një arsye të rëndësishme. Çdo përvojë po më formëson në një version më të fortë, më të mençur dhe më të sigurt të vetes sime. Lëshoj nevojën për të kontrolluar çdo rezultat, sepse e di që universi po më udhëzon drejt diçkaje edhe më të madhe se sa mund ta imagjinoj. Besimi im forcohet çdo ditë që kalon dhe besoj me siguri në planin e bukur që po shpaloset për mua. Një ndjenjë e thellë qetësie mbush mendjen dhe zemrën time, sepse e di që gjithmonë kam mbështetje. Marr frymë qetësi dhe nxjerr jashtë çdo frikë, shqetësim dhe dyshim. Gjithçka bashkohet natyrshëm, butësisht dhe pikërisht në kohën e duhur. Nuk vrapoj më pas asaj që është e destinuar për mua, sepse besoj se ajo që më përket do ta gjejë gjithmonë rrugën drejt meje. Çdo sfidë kthehet në një mësim dhe çdo mësim më afron më shumë me jetën që dëshiroj. E pranoj me kënaqësi mirësinë në çdo formë. Mikpres mundësi të reja, lidhje domethënëse, përvoja të gëzueshme dhe bekime të bollshme në jetën time. Çdo hap që hedh udhëhiqet nga mençuria, qartësia dhe qëllimi. I besoj intuitës sime dhe ec përpara me vetëbesim, duke ditur se çdo vendim që marr më çon drejt lumturisë dhe suksesit më të madh. Besoj në aftësinë time për të krijuar një ditë të bukur, të plotësuar dhe të gëzueshme. Lumturia rrjedh pa mundim nëpër zemrën time dhe në çdo mendim, çdo veprim dhe çdo ndërveprim. Energjia ime pozitive shkëlqen fort dhe frymëzon ata që më rrethojnë. Zgjedh optimizmin sepse e di që mënyra ime të menduarit krijon realitetin tim. Festoj çdo fitore të vogël, çdo moment rritjeje dhe çdo bekim që shfaqet gjatë rrugëtimit tim. Jeta ime bëhet më e ndritshme çdo ditë sepse përqendrohem te mirënjohja dhe jo te mungesa. Koha e përsosur udhëheq çdo bekim që hyn në jetën time. Me durim i besoj procesit dhe e di që asgjë që është e destinuar për mua nuk mund të më shpëtojë. Lë të shkojë stresin sepse jam i sigurt, i mbrojtur dhe i mbështetur thellësisht nga universi. Çdo gjë po vjen pikërisht kur duhet. Relaksohem në rrjedhën e jetës, duke ditur që çdo vonesë ka një qëllim dhe çdo mundësi shfaqet në momentin e duhur. Bekimet po më gjejnë tani, në mënyra si të dukshme ashtu dhe të padukshme. Dyert po hapen që kurrë nuk i kisha imagjinuar të mundshme. Mundësi të reja shfaqen pa mundim dhe mrekullitë e papritura bëhen pjesë e përditshmërisë sime. Pres gjëra të mrekullueshme sepse e di që jeta është plot me mundësi të pafundme. Çdo ditë sjell arsye të reja për të buzëqeshur, për të shpresuar dhe për të besuar në një të ardhme edhe më të ndritshme. I besoj me plot besim zhvillimit të bukur të udhëtimit tim. Çdo gjë përshtatet në mënyrë të përsosur për të mirën time më të lartë, edhe kur nuk mund ta kuptoj menjëherë pse. Paqja, harmonia dhe balanca mbushin çdo cep të jetës sime. Lëshoj gjithçka që nuk më shërben më dhe krijoj hapësirë për më shumë gëzim, dashuri dhe bollëk. Zemra ime mbetet e hapur për të pranuar gjithë të mirat që universi ka përgatitur për mua. Sot, e mirëpres këtë ditë të re me optimizëm, mirënjohje, entuziazëm dhe besim të palëkundur. Energjia ime tërheq natyrshëm njerëz frymëzues, përvoja shpërblyese, marrëdhënie kuptimplota dhe mundësi emocionuese. Qëndroj i lidhur me rrjedhën e pakufishme të bollëkut, kreativitetit dhe mundësive. Bollëku i papritur vjen tek unë në mënyra të mrekullueshme dhe të papritura, dhe çdo përvojë më ndihmon të bëhem më i fortë, më i mençur dhe më i plotësuar. Rendi hyjnor është gjithmonë duke punuar pas skenave, duke rregulluar gjithçka në mënyrë të përsosur për të mirën time. Jeta ime vazhdon të ecë në drejtimin e duhur me lehtësi dhe hir. Këtu dhe tani, gjithçka po shpaloset bukur. Zgjedh të kem besim në vend të frikës, vetëbesim në vend të dyshimit dhe mirënjohje në vend të shqetësimit. Zemra ime qëndron e hapur ndaj mrekullive, dashurisë, bollëkut dhe bekimeve të pafundme, sepse e di që çdo moment më afron gjithnjë e më shumë me jetën e jashtëzakonshme, të gëzueshme dhe të plotësuar që po krijoj. Çdo ditë bëhem më i përputhur me ëndrrat e mia, më mirënjohës për udhëtimin tim dhe më i sigurt se më e mira është ende përpara meje.